Në kryeqendrën e gjelave të detit në Peqin edhe këtë vit, çmimi i gjelit të detit është rritur me 100 deri në 200 lek. Banorët e kësaj zone tregojnë se këtë vit gjelin e detit e shesin me 1200 lek kilogrami, ndërsa pulën me 1400 lek. Ata shtojnë faktin se mundi që duan për t'i rritur nuk shpërblehet. Po qa shiti shka s'ka lek mi le dhe shiti? Pse? Shumë? Jo ma keq, po shumë her ma keq, ma shumë se sa shumë. Sa shkon kilja të vit? Po kush po pyet për kile, po s'ka bler sa fare. S'ka lek njerëz. Nuk kanë lek la vin këtu, ai me 200 xhenjari derisa ai dhash 5000 lek më pak. Ishte me kollare. S'ka ishte lek. S'kam lek thallë. Kërkesë, si do t'ja bëni? Do të marrni aty? Ç'do të bëjmë? Ne me humi kemi dal gjithmonë me këto, po s'ke ç'a bën. Fermerët e Peqinit, një nga furnizuesit më të mëdhenj të gjelave të detit, thonë se rritja e çmimeve ka ardhur si pasojë një procesi zinxhir. Ndërsa nisur nga cilësia dhe puna për rritjen e një gjeli deti, ata gjykojnë se çmimet ende janë në kosto. Nuk e dim, po erdhin një refugjat, droa do bëjmë një punë, po sa erdhin, ma shumë keq, ma shumë shpenzohet. Po për kërkojmë në vedi qik më shtrejt se vje se janë shtrejtu më rushimi, për marrë misri me 500. Ma shtrejtoj qik, po s'po shiten. Nuk ka pazar. Do ju uli çmimin në rast se nuk do shiten? Po nuk del me fitim, s'merr asgjë. Ja. Nuk marrim vetëm, nuk marrim vetëm lekët e ushqimit. Çat, me çat i paguaj ato? Unë kam gjitha lekët pa paguar. Në magazin që kam marrë ushqimet. Me misre me ashtu. Duam paguam, ku ti gjejmë? S'ka të ardhra. Në 110% ikin është normale. Nuk shiten. Për arsye sepse e vërteta e kësaj pune është kjo, që fshatarësia për 30 vjet është nërkamër. Nuk ka vënë njëri dorë, nuk do di që prodhon, nuk do di ku e shet e si e shet. Ne jemi të mbarumë. Si pas të dhënave nga zyra vendore e bujqësisë, këtë vit në bashkinë e Peqinit rezulton se janë rritur 27500 gjela deti në të gjithë fshatrat e Peqinit, ndërsa në qargun e Elbasanit mbashtrohen rreth 50000 krer gjela deti në vit.